بسم الله الرحمن الرحيم. Dita e Kiametit, të nderuar vëllezër, është dita më e vështirë. Është ditë e frikës dhe e trishtimit. Israfili a.s. meleku i ngarkuar për ta fryrë surin, e bën atë, do të i fryj, dhe ringjallën të gjitha krijesat. Ringjallën melekët, gjinët, njerëzit, kafshët. Njerëzit prej Ademit a.s. deri tek njeriu i fundit që ka jetuar në këtë botë, dalin nga varret e tyre. Të zhveshur, të zbafur, të hutuar, të friksuar. Askush nuk e shikon tjetrin, nuk e njeh, po dhe nuk do ta njoh, sepse të gjithë e kanë një hall. Të gjithë e kanë një dert. E kanë dertin dhe frikën e madhe se si do të del para Allahut subhanahu wa ta'ala. Si do të del para Allahut dhe të përgjigjet për obligimet që nuk i ka bërë. Allahu azza wa jall kur e ka vendosur në këtë jetë, i ka vënë obligime. Ta fal namazin, ta jep zakatin, ta xhiroj Ramazanin, ta bëj haxhin, ta njësoj Allahun azza wa jall me të gjitha adhurimet. Ndoshta diçka prej këtyre obligimeve nuk i ka bërë, nuk i ka çuar në vend. Si do t'i përgjigjet Allah? Si do t'i përgjigjet Allahut për ndalesat që i ka bërë? Allahu ja ka ndaluar alkoolin, zinan, kamatën, mos respektimin e prindërve, dhe ai ka diçka prej këtyre mëkateve. Si do të del dhe si do të i përgjigjet Allahu subhanahu wa ta'ala? Frika e ngërthen në zemër. Bën pyetje, a do ta mëshiroj Allahu azza wa jall me mëshirën e tij të madhe, apo do ta gjykoj atë me drejtësinë e tij? I friksuar në shpirt, ec sikur të jetë impir, i dehur. Atë ditë nuk do ta njohë njëri tjetrin. Do të ikë secili prej njëri tjetrit. Vllau nuk e njeh. Njeriu nuk e njeh nënën e tij. Nuk e njeh babën e tij. As gruan, as fëmijët. Nuk i njeh dhe largohet. Allahu azza wa jall na thot se secili njeri atë ditë ka hallin e vet dhe nuk interesohet as për më të afërmin e tij. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Dalin nga dheu të hutuar, shiqojnë rreth tyre, kodrat janë bën pluhur, detrat, oqeanet ndizen dhe vlojnë, yjet disa kanë ra, të tjerët janë të shkapërderdhur. Qielli është ndryshu, toka është ndryshu, çdo gjë është ndryshu. Xhehenemi gjëmon nga temperatura e lartë. Nuk i pritet për t'u hakmarrë për gjunaqçarët që nuk e dëgjuan dhe nuk e respektuan urdhrat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dielli u është afruar kokave të tyre. Nuk i djeg, po vetëm i nxen që ta vuajnë dënimin. Të zhytur në djersën e tyre,
se cili si pas mëkateve që I ka bërë. Dikush deri në zogzat e kamës, dikush deri në gjunjë, disa tjerë deri në bend, e disa deri në buzë. Thrasin, vërtasin, ulërojnë, kërkojnë ndihmë. Ku është familja ime? Ku janë djemtë e mi dhe pasardhësit e mi? Ku janë shokët e ngushtë që kemi kalu shumë kohë me ta? Ku është pozita ime? Unë kam qenë I fortë dhe shumë I respektuar. Të gjithë I kam pas frikë. Ku është ushtria ime? Ku janë rojet e mia? Ku është pasuria ime? Ku është ari im dhe paret e mia? Të gjitha janë bë hi dhe plu. Të gjitha ato që I ka pas në dynja dhe është krenu me to, janë bë hi dhe plu. Atë ditë, disa grupe të njerëzve do të veçohen nga të tjerët. Pra, të gjithë njerëzit janë me këtë frikë, me këtë trishtim. Disa lloj të njerëzve janë në veçuar nga shumica. Do të veçohen dhe do të strehohen dhe nuk do ta ndjejnë këtë trishtim. Nuk do ta ndjejnë këtë frikë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, njeriut nuk I bashkohen dy friksime. Ai cili friksohet në dynja nga thyrja e ligjeve të Allahut, do të jetë I sigurt në ahiret. Ndërsa ai cili nuk friksohet në dynja dhe I the ligjet e Allahut, do të friksohet në ahiret. Pra, janë disa njerëz që nuk do t'i bëjnë këto pyetje. Ata do t'jenë të strehuar. Të strehuar në një hije që Allahu Azza wa Jall do t'a krijoj për ata. Allahu thot në Kur'an, ai është vend shumë I mirë dhe pushimore shumë e këndshme. Dita e Kiametit për këta njerëz të ndarë nga shumica do të jetë shumë e shkurtë. Nuk do ta ndjejnë. Do të jetë sikur mes namazit të drekës dhe iqindis. Ndërsa për jo besimtarët, për hipokritët, munafikët, për kriminalët, dita e Kiametit do të jetë e gjatë 50.000 vjet. La ilaha illallah. Njeriu në këtë dynja nuk mund të duroj disa orë dënimi, ndërsa aty është I detyruar të duroj dhe ta ndjej dhembjen dhe dënimin për 50.000 vjet. Kush janë këta njerëz që do të strehohen në këtë hije? A thu janë të pasurit? A thua janë të bardhët? A thua janë perëndimorët? A thua janë ministrat? Jo. Janë njerëz që shkaku I veprave të tyre do të shpërblehen dhe do të fillojnë shpërblimin prej aty. Veprat janë ato që e shpëtojnë njeriu. Nuk e shpëton as pasuria, as ngjyra e lëkurës së tij, as pozita, as gjë tjetër. Kur desim të dalim nga kjo botë, nuk vjen me neve vetëm se veprat tona. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në një hadith që e shënon Imam Buhariu dhe Muslimi nga sahabiu I nderuar Ebu Hurajra, na thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, na I citon 7 grupe njerëzish. Allahu na bëf prej atyre. 7 grupe njerëzish
që do t'jenë të strehuar në atë ditë të vështirë. Grupi I parë, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, po e filloj hadithin në arabisht, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. 7 grupe njerëzish Allahu do t'i strehoj ditën e kiametit në hijen e arshit të tij, atë ditë ku nuk do të ketë hije tjetër përpos kësaj hije. Grupi I parë, el-imamul adil, udhëheqësit e drejtë. Atyre të cilëve ju është dhënë një përgjegjësi dhe ata përderisa kanë qenë përgjegjës, kanë qenë të drejtë. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, një djalosh, një I ri I cili e kaloi rininë e tij duke adhuruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, një njeri që zemra e tij është e lidhur për shtëpitë e Allahut, është e lidhur për xhamit, e pret namazin pas namazit. Wa rajulani tahabba fillah, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, dhe 2 burra, 2 njerëz, të cilët e duan njëri tjetrin për hir të Allahut, nuk e dojnë njëri tjetrin për interes, bashkohen edhe ndahen për hir të Allahut. Wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, faqala inni akhafu Allah. Një njeri I cili e refuzon ftesën e një gruaje për të bërë zina, edhe pse është e pasur dhe me emër, duke I thënë asaj, unë I friksohem Allahut. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Dhe një njeri I cili jep sadak, u ndihmon të tjerëve dhe aq sinqerisht që e bën për Allahun subhanahu wa ta'ala, aq shumë e fsheh atë, sa që edhe dora e majt nuk e di se çka ka dhënë dora e djathtë. Dhe grupi I fundit, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fa fadat aynahu, dhe një njeri I cili gjendet në vetmi, është I veçuar, është larg shiqimeve të njerëzve, I kujtohet Allahu, I kujtohet madhëria e Allahut, I kujtohet mëshira e Allahut dhe sytë e tij lëtojnë. Pra, këto 7 grupe që janë përmendur në këtë hadith, ka edhe të tjerë, do të jenë të strehuar në ditën e kiametit. Për këtë hadith, Ibn Abdul Barr, një prej dietarëve të mëdhenj, ka thënë: ky hadith është hadithi më madhështor, më përmbledhës, më I saktë që është transmetuar në nxitje për të bërë vepra të mira. Pra është hadith shumë I veçantë. Hadith që na e trason rrugën se çka duhet të bëjmë që të shpëtojmë në dynja dhe në ahiret. Këtë hadith e kam shpjeguar gati të gjithë dietarët, të gjithë hoxhallarët, prej tyre dhe kanë shkruajtur libra të tërë. Sikur që është Ibn Hajar al-Asqalani, sikur që është As-Sakhawi, sikur që është Imam As-Suyuti. Këta kanë shkruajtur libra komplet në lidhje me këtë hadith. Me lejen dhe ndihmën e Allahut, edhe ne nga ky minber do të mundohemi ta shpjegojmë në javët e ardhshme për secilin grup do të flasim. Bëhet pyetja, pse këta njerëz e kanë këtë merit? Pse shpërblehen kaq shumë? A I bashkon ndonjë pikë, ndonjë çështje? Ibn Qayyim rahimahullah na jep përgjigjen dhe thot: çështja e cila I ngrit këta njerëz në këtë pozitë lartë dhe I shpëton nga ky trishtim I madh, nga ky trishtim I kiametit, është
kundërshtimi i epshit. Pra të gjithë këta e kundërshtuan epshin e tyre dhe shpëtuan. E refuzuan, nuk e ndëgjuan epshin e tyre dhe do të shpërblehen. Mos ta vësh epshin para arsyes dhe të së drejtës. Pastaj fillon dhe thot, vazhdon, udhëheqësi nuk mund të jetë i drejtë vetëm se nëse e kundërshton epshin dhe dëshirat e tij. Një udhëheqës i cili të gjithë janë poshtë tij, nëse nuk e kundërshton epshin e tij, ai do të bëhet i padrejtë. I riu i cili kapet për fe, kur të tjerët vrapojnë për t'i ngohur epshet e tyre, ky i ri pra e ka kundërshtuar epshin e tij në kohën më të vështirë. Burri i cili lidhet për xhami, nuk del si kur të tjerët në përvende për ta kaluar kohën, po e them epshin e tij dhe shkon në xhami. Nuk qëndron në shtëpi me kaluar kohën, po shkon në xhami, ai e thën epshin dhe pasi që ta thën shkon në xhami. Kështu është edhe për ata të cilët e duan njëri tjetrin për hir të Allahut, pa interes. Epshi e shtyn njeriu të shoqërohet me ata që ka interes dhe përfitime prej tyre. Pra njeri i cili e do tjetrin, vetëm se është robi i Allahut, ai në një farë mënyre e ka thyer epshin e tij. Ai që jep lëmosh, sadak, fshehur azi, ai e kundërshton epshin e tij, sepse njeriu ka dëshirë të lavdërohet dhe të tregon se është zemër gjerë. Ai i cili e mbron veten nga zinaja, edhe pse ftohet, thirrët të bëj zina nga një grua e pasur dhe me emër, nëse nuk e kundërshton epshin e tij, ai do të bie në të. Ai i cili vetmohet dhe çan nga frika e Allahut, nuk e bën këtë që ta shohin njerëzit, që të flasin për të, po e bën këtë për hir të Allahut. Ai e theu epshin e tij dhe veproi kështu. E lutem Allahun subhanahu wa ta'ala të na jep sinqeritet në fjalë dhe në vepra. E lutem Allahun subhanahu wa ta'ala të na ruaj nga çdo e keqe në dunja dhe në ahiret. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.